Çift tëftuarish, ata janë partner, si në sken, gjatë gjithë jetës së tyre, por edhe në jetë në fakt, sepse tashmë së bashku prej disa vitesh ata kanë krijuar familjen e tyre. Kudo i shohim me njëri tjetrin, kudo janë bashk, gjithandej, në sken, në jetë, ne do t'i prezantojmë ata me njëherë në përmjet një kolazhi fotosh dhe më pas do t'i kemi në studio. Zbulojmë se cilët janë tëftuarish që do të mbrim pas pak këtu. I shohim.